Në prag të raundit të dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare të 8 majit, të një numër i madh vëzhguesish, përkthyesish dhe gazetarësh të huaj janë të akredituar për të monitoruar procesin zgjedhor në Maqedoninë e Veriut. Sipas të dhënave të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, një total prej 1078 vëzhguesish vendor janë të akredituar për të mbikëqyrur zgjedhjet me organizatat vendase, VAJKAUP dhe Fondacioni Rom për Demokraci, duke zënë vendin e parë me numrin më të madh të vëzhguesve akredituar. Në anën tjetër, misioni posaçëm i vlerësimit të zgjedhjeve të OSB ODR ka akredituar 410 vëzhgues, ndërsa Asambleja Parlamentare OSB-s dhe Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup kanë kontribuar me numrat të tyre të vëzhguesve. Për të siguruar një mbulim të gjerë dhe të shpejtë të ngjarjeve, 66 gazetarë dhe punonjës mediatik nga mediat më të mëdha ballkanike dhe rajonale, si dhe agjencitë e lajmeve ndërkombëtare si Reuters, Associated Press, Al Jazeera, France Press, janë të akredituar për të raportuar për zhvillimet në zgjedhje. Rondi i parë i zgjedhjeve presidenciale të 24 prillit u vëzhgua nga një numër i konsiderueshëm i vëzhguesve, por përfshirja një numri më të madh të vëzhguesve vendas dhe të huaj në raundin e dytë tregon interesin e vazhdueshëm të komunitetit ndërkombëtar për demokracinë dhe stabilitetin në Maqedoninë e Veriut.